Për të folur më gjerësisht në lidhje me çështjen e narkotrafikut, ai që trajtuar në politikën, por edhe në ambientet tona, kam të ftuar në studio koordinatorin për media pra Partisë Demokratike, zonjën Grita Duma. Mirëseerdhët, zonja Duma. Mirëmbrëma, mirësurgjej, faleminderit për ftesën si gjithmonë. Sot keni thirrur një tryezë mbarkombëtare. Ka pasur përfaqësues të së djathtës, ka pasur përfaqësues shoqërisë civile, ka pasur përfaqësues të medias. I arriti pritshmëritë tuaja kjo tryezë sot? Në nivel të mesazhit, patjetër që ishte brenda pritshmërive tona, sigurisht aksioni ose ndërgjegjësimi i mbar aktorëve shoqërisë shqiptare nuk mbaron aty. Ishte një fillesë, ishte një tryezë e parë, për të mos alon këtë një aksion thjeshtisht opozitës, sepse në të vërtetë opozita nuk po e ngre këtë aksion për vetveten, po e ngre këtë si aksion të shoqërisë shqiptare, e cila në fakt përballet me dy kahje në këtë situatë. Kahjen e parë me atë që po ndodhë realisht në terrenin e asaj që quhet trafiku dhe narkotrafiku, trafiku i drogës, atë të dytën që është reagimi dhe fakti se si majoranca dhe kjo qeverisje nuk po e trajton, por po e fshe përgjegjësinë e saj, duke u fshehur pas dy logjikave shumë her pas here shumë qesharake, mos t'i vë një emërtim tjetër, që është kanë qënë mbjellë më përpara me tonelada, për ndaj po transportohet, domethënë e para. Dhe dyta, ajo që është akoma më e shumtuar, është mënyra se si e përballoi atë në komisionin parlamentar Heti Morë për këtë çështje, e cila sigurisht për këdo që njeh pak median, po dhe për ata që nuk e njohin, e kuptuan që komisioni ishte vetëm për një konferencë shtypi ditën e shtunë. Unë personalisht u habita shumë që shikova se si një komision hetimor mblidhet ditën e shtunë, përfaqësohet nga një individ, ka atë lloj përfaqësimi minimalist në tryezë, mblidhet dy herë për protokoll dhe zgjat, vetëm ai sa zgjat për mediat dhe thuhet një lajm ose bëhet lajm, një fakt që qeverisja aktuale kënaqet shumë që pas ka gjetur si pasaj disa prova që këto historira pas kanë filluar që në 2012-ën apo 2011-ën. Kjo lloj kënaqësie e qeverisit, sepse ka gjetur provat këqia të të keqes vetë sotme dhe dje, me qënë se ka dodur dhe dje kjo lloj trafiku, si pas tyre, atyre hajde të mbyllim gojën gjithë, dhe tashit të mësohemi me këtë Shqipëri, e cila ka tashmë këtë standart, jo vetëm kaqë, por ne po e legjitimojmë, a i ka qënë dje, duhet vazhdoj tjetë sot, dhe tani të mbylli gojën opozitat, të mbylli gojën gjithë shoqëria shqiptare. Në këtë sens, tryeza sotme ishte përthirur aleatët e partive të vogla. Ata kanë kontributin e vetë dhe kanë njërës në teren gjithashtu. Për thirur mediat, do të vijoj të tjetë më e gjërë se sa kash, por dhe përquar një mesaj me disa pika konkrete të kryetarit të Partisë Demokratike, Zotit Basha, e cili bërë shumë qartë se cilat janë tre hapat ose disa nga hapat që duhet përshpetuar në mënyrë që të ndikojmë disi në këtë situatë e cila është emergjente. Sigurisht, të dashur Mirel, ne përballemi sot me një shoqëri që duket sikur është e pesimizuar për shumicën e tragjedive që përjeton. Do me thënë, kemi një shoqëri e cila e kaloi aktin e tritoleve në për makina dhe endes pëmban njëri për gjejshmëri a u gjetën autorët e këtyre akteve masive terroriste të jetës individit, kaloi disa element tjerë të trafikut shumë të deklaruar të drogës dhe vazhduam të themi që ishte një avion për turizëm, ka kaluar dhe ende po vion të kaloi dhimbjen e madhe të përjashtimit nga puna në mënyrë ofenduse të mira personave në administratën publike, sigurisht është përballë një rrezik shmërie të madhe përsa i përket kontratave dhe ligjeve, kur vetë gjykata kushtetuese është e pamundur që t'i ushtrojë presionin e vetë të ligjshëm kësaj qeverisje, dhe kemi sot një pozitë në cilën duan që kjo majorancë do t'i thotë që mushkonjat dhe avionët janë e njëjta gjë, pesticidet dhe aroma e drogës është e njëjta gjë. Kemi sot një majorancë që tashmë jo vetëm që nuk merr përgjegjësi, po thotë ky ka qenë realiteti gjithmonë për Shqipërinë. Gjithsesi i kthehemi gjetjeve të komisionit hetimor parlamentar. Zonja Felaj, nxori një dosje, lexoi një raport, tha do ta çojë këtë dosje në prokurori. Ju referua dëshmitarve, konkret natyrisht i dhamë iniciale, ju referua një fotografie me pretendimin që ishte mbështjell drogë me natri bangji, se si kjo vlen për të parë nga prokuroria, nuk askush nga ne nuk mund të analizoj përmes një fotografie se çfarë ishte. Pra, por pati gjetje ky komision. Do t'i merë një parasysh sa do që mund t'ju duken, do të thënë, pa i para gjykuar
Mendoni që prokuroria janë të mjaftueshëm për të qenë bazë për prokurorinë për të ecur? Sigurisht këtë e dinë organet e prokurorisë dhe drejtësisë, të dinë se cilat janë provat, të cilat veprojnë si para kusht për të hapur një hetim. Por ajo që sigurisht ne nga ana tjetër duhet marrim parasysh me një mundje thjesht, jo thjesht si opozit, me një mundje thjesht është për cilën arsye ky komision kërkohet nga ne dhe nga opozita pra, dhe zbulohet pas një muaji me 12 procedurale që pas ka qenë opozita ajo që duhet mbaj përgjegjësi për këtë lloj trafiku, për cilën arsye nuk vihet në tryezën e punës pikërisht këto fakte që të merren parasysh, po paraqiten vetëm për konferencë për shtyp, për cilën arsye dëshmitarët se skemi se si ti marrin vesh me iniciale, përsëri mbeten në atë që quhet heshtje absolute ose fshehje, por nga ana tjetër kjo fshehje nuk vlen për publikun, se nëse do të fshehesh dëshmitarin dhe do të jesh transparent me publikun, duhet zgjedhësh një nga dy strategjitë. O të thuash dëshmitari i provuar, i njohur etj etj dhe të mund të besojmë burimin e informacionit, ose të thuash që nga hetimet na dolën disa fakte, le të merret prokuroria. Pra, nga njëra anë dëshmitari vlen për të bërë shown mediatik, por nga ana tjetër ne këtë dëshmitar nuk mund ta përdorim dot për të kuptuar realisht burimi i informacionit është i drejtë apo jo. Por mos folur pastaj për vetë konfliktin interesit që ka zonja Felaj me përfshirjen e bashkëshortit saj drejt për drejt në hetimin e kësaj dosje. Kështu që gjithçka ka ndodhur në një mënyrë të cilat të krijojnë gjithë parakushtin, gjithë rrethanën për të mos pasur asnjë besim në mënyrën se si është kryer kjo dhe për të mos pasur asnjë besim përveç se keq dashësinë që jo vetëm të godas opozitën, jo vetëm të thot atë që tha, sepse patëm dhe një reagim të dytë për para kësaj, do të thënë, kemi para ky reagimi i tretë ose stili i tretë të sjelljes me opozitën. Ishte nga që ju përfolët narkotrafikun, ai ndodhi. Shqiptarët dëgjuan opozitën që tha ka narkotrafik dhe morën dhe pastaj than, hajde të marrim dhe të blejmë ca avion të kryejmë një narkotrafik. Pra, kemi pasur disa elemente të cilët çfarë bëjmë? Krijojnë gjithmonë më tepër një kulturë negative politike në Shqipëri që do të thotë, unë nuk jam i keq për sa kohë kam më keq se unë. Kjo teori që dështimi im, keqja ime mbetet gjithmonë më e vogël se ka pasur një të keqje më të madhe se sa unë, është duke i dërmuar çdo ditë shqiptarët e kemi arritur sot në një shoqëri e cila dhe kur ne e përballim me të vërtetën, siç ishte e vërteta avionit në plazh, ka nga ata që ende thon ndoshta ishte për turizëm. Pra, e kemi deprimuar kaq shumë të shoqëri me të pavërteta dhe me interpretime, saqë sot kemi të vështirë t'i bëjmë të kuptoj qartazit të vërtetën në ditë me diell. Qartë, ju thatë, kaloj vala e Tritolit, ju përmëndët disa momente që është ka dhe më shumë se kaq. Është lodhur nga politika, njerëzit janë lodhur nga politika dhe njerëzit janë lodhur nga një kakofoni politike edhe për para arsyeve shumë të mëdha. Nuk ka do të mundësi të ketë një strategji mbarë kombëtare vërtet dhe opozita dhe majoranca të lënë më një andasit dhe të thonë narkotrafiku nuk i shërben askujt. Narkotrafiku jo vetëm që se shërben askujt, po në terma afat gjatë do të jetë një nga gjërat që ne do na ndëshkoj më shumë në historinë tonë. Deri 20 vite më përpara na ka ndëshkuar qasja që morëm ne pro bllokut lindor. Ju them me bindje që lidhja dhe aferat që shkojnë deri në rangjet e larta të ekzekutivit dhe qeverisjes me krimin do të na ndëshkojë ndoshta edhe 20 dhe 30 vite të tjera. Dhe nuk duhet habitemi fare që ajo çështja e statusit ose ajo çështja e zgjatjes së Shqipërisë në rrugën drejt integrimit evropian ndodh për këtë arsye. Sigurisht, kur thon nuk merret statusi, nuk mund të thon hapur disa elemente të cilës bashkërendohen dhe i thon vetëm klasës politike. A mundet politika problemi? Këtu sigurisht kalon në një kalend tjetër, që do të thotë ajo që përfitimi ekonomik në kjo çështje edhe ndërvarsit nga përfitimi ekonomik nga kjo çështje. Shikoni, mbrapa kësaj janë qindra miliona euro që lëvizin. Në emër të kujt lëvizin këto? Mendoni ju që një klasë politike e cila ka sot një shoqëri të varfër përballë, që sot bën atë aktin e sakrificës të marrë borxh gati 70% të produktit vetë brendshëm, e cila ka të drejtën dhe të gjykoj kreditë këqija tek sektori privat, po vetë është kreditusja më e keqe në këtë moment, që nuk arrin akoma të çlyeja as gjysmën e borxheve, ndërkohë që borxhin e ka marrë nga FMN-ja edhe nga elementier. Pra kjo qeverisje që e di shumë mirë gjendjen e varfër kësaj Shqipërie, nuk e kupton që këtu janë duke kaluar miliona euro dhe këto është duke ju përfituar dikush, sigurisht që ajo e di që kjo është një trafik së pari me efekte ekonomike. Dhe çfarë po bën? Po legjitimon dhe po hedh dhe këto shashkat e lezetshme që thotë
pse mos të trajtojmë dhe atë dimensionin që mund ta legjitimojmë. Ishte bëhet më vete, është i hedhur edhe në vende të tjera. Asnjëherë, jo, nuk është i hedhur në vende të tjera në këtë mënyrë, sepse nuk hidhet ky lloj debati. Shikoni, asgjë nuk ndodh rastësisht. Kur bëhet ky debat në vende të cilat e kanë absolutisht të rregulluar sistemin ligjor dhe të kontrollit dhe të monitorimit, un jam shumë dakord dhe bëhet në Holland, është bër, Norvegjin, Suedi, mund vazhdojnë Danimark. Nuk bëhet në vende si këto në pikun e diskutimit për narkotrafikun, hajde ta legjitimojmë. Ktu janë disa dyer dhe disa porta të dimensionit publik që hapen me shkas për çfarë për të krijuar një lloj atmosfere komplet kaotike që nuk i lën njerëzit të mendojnë realisht për dëmin, madje legjitimojnë këtë dëm. Por problemi është që po mundet politika, por problemi është si do shkëputet kjo politikë nga varësia ekonomike e këtij krimi, ëh? Se ky është krim ekonomik nga ana tjetër, ëh? Është krim ekonomik. Dhe tashmë është krijuar në shoqërinë tonë dhe një dimension tjetër që thuhet, po më shumë mirë ca para po hyn në Shqipëri. Kemi arritur deri atje sa të legjitimojmë atë që është qelbi plagës së kësaj situate. Kështu që unë nuk mendoj që është aq e thjeshtë, që ndërsa avionët kalojnë rehatshëm, ndërsa mbulohen dhe komisionet hetimore nuk tentojnë të thonë të vërtetat, por kërkojnë të hulumtojnë të gjencat këqija më të mëdha për të justifikuar këto, nuk lexoj një paftësi për të shkëputur nga përfitimet nga ky narkotrafik, i cili nuk është i vogël dhe përfitimet nuk janë të vogla. Problemi është atë që shikoni, sot kryeministri dha një deklaratë të stilit tjetër, unë nuk e di a është kamufluese apo është reale që statusi po dhe do shkojmë në hetim për ministrat ministrat të qeverisë së Berishës. Kjo sigurisht jam e sigurt që një nga gjërat që ka ndodhur është që një sinjal për ndëshkueshmërinë ndaj krimit i ka shkuar. Nëse do të përpiqet që këtë ndëshkueshmëri ndaj krimit për terrenin social mos bëj të sotëm aktual, të mos bëj gjë tjetër përveç se ta përkthej tek dikurshëm ministrat, atëherë unë nuk besoj që Evropa do të bëjë një syqor në këtë moment, sepse është duke i dhënë një mesazh për të ndëshkuar krimin sot, patjetër edhe kur ka ndodhur dhe herë tjetër. Në qoftë se ai mendon që i është duke treguar se do të bëjë njeriu në mençur dhe do të mund të hedhë perë të syve edhe europianëve që dinë shumë mirë se çfarë ndodh në situatën shqiptare. E dinë shumë mirë. E dinë shumë mirë të gjitha vendet fqinje realisht se çfarë po ndodh me situatën narkotrafikut. Nuk jemi ne mund të jemi ka rrezik të jemi më pak transparentet në këtë situatë dhe në qoftë se ai mendon që përgjegjshmërinë edhe ndaj kësaj situate sotme do ta kaloj të gjithë në të kaluarën, unë mendoj që ka zgjedhur strategjinë më të keqe për të komunikuar me ndërkombëtarët. Duket sikur është një politikë që vazhdon në breza, kaq e vështirë është të thuhet që po, ne kemi jemi të implikuar deri këtu ose ne nuk kemi pasur dieni, kjo ka ndodhur, hajde të gjithë bashkë ta kalojmë. Megjithatë kjo është kulturë politike dhe mund të flasim gjëra gjatë një moment tjetër për këtë. Sigurisht, unë mendoj që vetëm së pari lidhur me kulturën tonë, nuk kemi më shumë se dy dekada që jemi ndar momentit ku ne ishim të vetmit në botë që prodhonim për veten, që ishim vetë mjaftueshëm të perfeksionist, ne partia populli ishim e njëjta gjë të pamposhtur. Kështu që sot ne jemi akoma një shoqëri që kemi problem të kritikojmë brenda familjes, jo më të pranojmë këtë autokritik për para popullit, i cili her pas here dhe të gjukon dhe ta gjukon si një lloj dopsie këtë çështje. Por për te kësaj historie, unë mendoj që së paku në hierarkinë e lartë politike, për ata që kanë detyrë të shikojnë që ardhmëria e vendit është në terma afat gjatë, nuk është e nesërmja, nuk është e sotmja, ata kanë detyrë që mes vedit, pra mendis kësaj hierarkie politike të vendimarrjes, të ndahet një herë mirë ky koncept, do të çojmë një Shqipëri përpara apo nuk do bëjmë gjë tjetër përveç se do marrim pushtetin, do rrjepim çfarë ka opsione ky vend dhe pastaj ta lëmë në dorë të fatit sepse ca ndihma nga andej, ca situata narkotrafiku, ka situata të tjera. Ajo që mua më shqetëson, dua ta them fort se nuk e kam dëgjuar të thohet fort, është qëndrimi që u mbajt nga komisioni. Është e pafalshme që një majorancë që ka përgjegjësinë për kthyer përgjigje, për ta bërë procesin transparent, nuk bën gjë tjetër përveç se mbulon një situatë me një situatë të së kaluar sipas logjikës saj dhe e bën këtë vetëm konferencë shtypit. Patju kishte pyetje, ti ishte opozita aty,
nuk u pa asgjë nga kjo. Të njëjtën gjë kanë bërë sot për komisionin hetimor që është kërkuar për çështjen e të larguarve nga puna për të hetuar etj. Të njëjtën gjë thon po jemi jemi dakord në parim, por mënyra se si e keni caktuar ju fokusin I cënon atyre të drejtën. Ne tu diskutojmë që po I cënohet jeta shqiptarëve për njerëzit që keni emëruar në polici dhe në portogane. Edhe thon edhe nga qeverisja e kaluar dhe nga qeverisja e tanishme kanë parasysh ministrën Kodheli thot gjatë kohës që kam qenë unë zero informacion nuk është e përfshirë, kanë parasysh zotin Imami që thot gjatë kohës që kam qenë unë nuk ka pasur pra prokuroria të punën e saj, sepse ju ma sollët me shumë vëmendje, shikoni, ajo që kanë nxjerrë nga komisioni hetimor I ka marrë nga ministria e mbrojtjes, ëh. Zonja Kodheli nuk ka ministri e mbrojtjes, jo më shumë se 2-3 muaj më përpara, jo, ka qenë fillesat e marrjes mandatit të saj, kur ajo ka çuar një dosje të madhe për zotin Imami. Ha? Edhe doli me shumë pompozitet, thoshte që ne kemi provat jashtëzakonshme, kemi këtë, kemi atë, kemi atë. Nuk u tha në këtë tërsi gjërash që kishte edhe këtë dimension. Sot e zbuluan, sepse I hynë me ekspertizë jashtëme, me ekspertizë të huaj etj. Etj. Sot, mbasi opozita e kërkon, pikërisht nga kjo ministri, na del një raport që vërteton atë që duhet ta vërtetonte ministria e brendshme, atë që duhet vërtetonin të tjera organe kompetente. Kështu që të gjitha na bëjnë të mendojmë që këtu ka vetëm një inskanim për të përvjedhur përgjegjësisë. Ne shpresojmë që prokuroria të bëjë punën dhe në fund mos të mbyllet si një dosje ku do të dënohen 2-3 fshatarë ndoshta të Lazaratit apo të Divjakës që patën një lidhje. Gjithsesi kjo ishte pak ironike. Në Tiranë kemi dy greva. Kemi një grev në ditën e 13, një grev në ditën e 16. Qasja juaj si opozit dhe përballë qeveria si po I trajton grevat? Qeveria nuk po I trajton grevat, qeveria po I kish trajton grevistët. Kjo është krejtësisht e dukshme, e kuptueshme. Ka frikë nga vendosja e dy tendave, pastaj arrin që tendat vendosen. Që do të thotë që tendat pas kanë qenë legjitime dhe nuk ka arritur dot me forcën tënde as të ndalosh një aksion përveç se ta dhunosh atë në fillim, ë? Ktu kështu ka ndodhur që në tendat e para, kështu ndodhi në tendat e dyta. Greva është institucion demokratik. Ata janë të lirë të vendosin se ç'do bëjnë me reagimin e tyre ndaj padrejtësive që I kanë ndodhur. Unë kam pasur mundësi të kontaktoj me grevistët e administratës publike, janë njerëz komplet thjesht, as bëhet fjalë fare për njerëz me funksione drejtuese të larta. Pra që të mendohet që aty ka ndonjë skenim, njerëz të cilët në një moment caktuar than një gjë me shumë vend, than, ne këta njerëz akoma administrata nuk e kupton që ne këtu përfaqësohemi jo vetëm ata që kanë ikur nga vendet e punës, por ata që janë sot në punë, të cilët nuk I pret një fat I ndryshëm. Pra, çështja është që edhe ata që janë sot në punë, kurseci nuk mund të jenë indiferent për atë aksion qytetar vetflijues, sakrifikues që ata kanë marrë përsipër, sepse nuk është gjë tjetër përveç se një transpozim në kohë I asaj që mund të ndodh mundësisht te këtyre që janë sot në punë. Dhe kjo që po I ndodh administratës shqiptare, duke u futur militant dhe duke dalë militant, e duke mos pyetur fare që një palë 23 vjet që ndodh kjo grida. Nuk, kjo nuk e legjitimon situatën, Mirel. Unë dëgjoj po të njëjtën gjë, ka 23 vjet, ju lutem juve që bëni opinion publik. Po, diku duhet të fillojë. Çështja është duhet të themi një ditë mjaft. Po, diku duhet të fillojë. Nuk legjitimon e keqja më e parë, unë nuk dua të hyj këtë diskutim, se si është bërë atëherë, se si është bërë këtej, është një diskutim që nuk na lejojnë minuta tek sa I moment. As nuk dua të shfaqem për fazën e madhe të qytetarëve thjesht si një njerëz partiak. Sepse sigurisht nuk po të hym zë për zë, moment për moment kam mundësi t'ju argumentoj element të kësaj natyre dhe element të kësaj natyre. Por e vërteta është që ju lutem, është e pamjaftueshme më, është të bësh një mëkat me shoqërinë shqiptare. Nëse do të vazhdojmë të themi, me që ka ndodhur atëherë duhet të ndodhë sot. Diku duhet të filloj. Patjetër që duhet të filloj dhe sot nuk është një akt politik. Është një akt politik I tyre me natyrë politike. Pse? Sepse ata kanë vendime gjykatash në dorë. Çfarë duhet bëjnë më? Kanë vendime gjykatash në dorë. Këto vendime gjykatash nuk, ai dini ju çfarë do thotë kalosh në apel. Do thotë të ta zgjasit gjykata sa të doj. Ai dim ne se çfarë po ndodh nga ana tjetër kur fitohet vendimi I gjykatës. Rri aty në listë pritje, shteti vazhdon e paguan, këtë paguan një punonjës tjetër, e ne themi ku shkojnë taksat tona. Ja pra në këtë ineficiencë shkojnë taksat tona. Është një çështje e cila është gangren absolute. Nuk mundet më. Jo vetëm njerëzit që I heqin nga këta që kanë hequr nga puna, po mund të mbajnë përgjegjësi ata që I kanë hequr nga puna. Kjo nuk ka vetëm një kryeministër përgjegjësi. Kjo është e tmerrshme domethënë. Është një administratë e tërë domethënë që përfshihet në këtë raprezalje njerëzish dhe këtë armiqësi ndarje Shqipërisë në dy kampe. Opozita përballë dy grevave. Opozita përballë dy grevave absolutisht është në mbështetje tyre.
Nuk mundet opozita mos jetë mbështetet përsekutuarve politik të cilët jo vetëm që nuk po marrin për shkak të shumë arsyeve, nuk po e marrin për shkak të arsyeve ekonomike dhe pa aftësisë të këtij vendi të shtetit të paguajë ato në mënyrën e merituar, por nga ana tjetër nuk mjafton vetëm që nuk marrin pagesën e tyre dhe një lloj digniteti në këtë shoqëri nga pikpamja ekonomike dhe mirëqenies, por tani duhet të tallemi dhe duhet të shfaqen dhe figura diktatorit që ata i ka përdhunuar familjarisht me breza, Këta njerëz vuajnë të ndje, mendojnë që kanë ardhur në sistemin e tyre të lirë, shikojnë Enver Hoxhën, shikojnë fëmijë të vegjël që përshëndesin me grusht, shikojnë një majorancë dhe një individ ose një parti si LSI-a që thot greva është demokratike, ju bëni demokraci dhe ne shfrynë demokracinë tuaj, se ne nuk e kemi vendosur akoma nëse Enveri ishte diktator, ishte personazh i mirë apo ishte personazh i keq. Është e tmerrshme të kthehesh në këtë ditë në të cilën jo vetëm ne nuk kemi mundësi të trajtojmë ata ekonomikisht, po kemi mundësi të degenerojmë ata politikisht. Kështu që për sa kohë që opozita është opozitë e dhe ka ardhur në pushtet si opozit e të drejtave dhe të lirive të qytetarit shqiptar, të shqiptarit, sigurisht është në mbështetje të tyre. A mund të imagjinoj në kulmin e varfrisë, në atë që asnjë vend pune nuk është hapur, në atë që gjithë premtimet janë kthyer kokë poshtë, a mund të imagjinoj shfaqjet e Enverit? A mund të imagjinoj që eksponent të lartë të partive politike shfaqen ekranet televizive dhe kur i pyet si e gjykon ti figurën politike të Enver Hoxhës thon nuk e di, është pyetje retorike, pra nuk imagjinohen. A mund të imagjinohet bëhet tender dhe me komunizmin? Sepse këtu nuk mendohet thjeshtësisht kthimi i komunizmit, sepse këtu do ishte një utopi e madhe, nuk ndodh kjo, Kjo, por ajo që po ndodh është që po përdoren dhe ata pak fetishist komunist për të acaruar dhe për të ndarë Shqipërinë në kampe, siç u përpoqën ta ndajnë Krahina, për të ndarë shoqërinë shqiptare në dy kampe dhe për të vjel dhe ato vota të mbetura të komunizmit dhe për të treguar që ne jemi në pushtet gjithmonë. Në bëdu me grevën duke thënë që në fokusin tonë si media njërë është shëndeti i grevistve, është një grevë që është ditën e saj 13, greva tjetër hynë në ditën e 6, përsojmë shumë të gjënde në gjua. Një dimension i rëndësishëm janë saj greva. Grevistët shkojnë në spital, me zorë gjenë ambulanca për të këthyre mbrapsh në grevë. Ka pasur një incident të shëmtuar në 3 ditët e para, në ditën e 4, mos gabohem, kur natën ambulanca bashkë me një mjeki është futur edhe me ushqim brenda. Incidente provokative të shumtuara. I bëhen analizat atje të gjakut dhe të tjerë për të parë. Mjekët janë aty, këto janë formalitete, ambulancash aty me insistimin e plot elementëve të tjerë. Sepse kemi pasur raste që kam dëgjuar që të ambulanca e spitaleve private nuk pranojnë të sjellin mbrapsh. Këto janë diskutime sigurisht të gjitha, por ajo që ju thoni ju janë është pjesa formale e grevës, pjesa informale e grevës dhe emocionale dhe njerëzore dhe humane, është pjesë edhe kjo që ju them unë, që provokacionet ndaj tyre nuk po mbarojnë dhe heshtja e kryeministrit në mënyrën më absolute është një makabritet njerëzor. Mund të marrësh rastet e tyre, ti trajtosh publikisht, të thuash kanë të drejtë ose s'kanë të drejtë, por jo ti jesh totalisht i heshtur 10 metra larg dhe të tallesh dhe thuash greva është institucion demokratik, vdisnin me qënësenin demokraci. Zonja Duma, të falenderoj shumë për opinionet që ndatë në studio në ABC News, ishi me zonjën Grida Duma, koordinatore për median pranë Partisë Demokratike.